Impianti i trajtimit të ujrave të ndotura në shëmblash të Durrësit prej 2 ditësh është jashtë funksionit, por përgjegjësi që e dëmtuan ende nuk janë vënë përballë drejtësisë, pasi prokuroria e qytetit bregdetar as nuk i ka identifikuar. Shoqëria rajonale e ujësjelljes kanalizimeve në Durrës konstatoi të mërkurën në mëngjes se impianti i trajtimit të ujrave të ndotura të qytetit ishte bllokuar nga mbetje hidrokarburesh. Se cilët janë personat apo kompania hidrokarbureve që ka derdhur në kanalizimet e zonës së plazhit, ndoshta gjatë natës, këtë sasi të madhe mbetjesh, i takon vetëm organave hetuese ta hetojnë, që deri më tani nga sa raport të vëmëson, janë duke analizuar kamerat e sigurisë. Nga ndotja e lartë, pastrimi i impiantit kërkoi kohë dhe pritet të vendoset në funksion në fundjavë. Jemi në pritje të përgjigjeve të analizave nga laboratorët specializuar. Dhe do të rishikojmë pasaj dhe masa që do të merren për reaktivizimin e impiantit. Kështu që aktualisht impianti është i pezulluar deri në themi në zbardhjen e këtyre analizave nga laboratorët, pastaj për të rifilluar përsëri me procesin në vazhdimsi. Laboratori që ka marrë mostra të mbetjeve të hidrokarbureve është ai i kontrollit të naftës dhe gazit në varësi të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, por përgjigje analizave ende mungon. Për pasoj, me impiantin ende jo funksional, këtë të premte, ujrat e zeza kanë përfunduar në Porto Romano. Dyshimet janë që një autobot të keqë karkuar mbetit e hidrokarbureve ndoshta për të shmangur pagesat në incinerator industrial. Shoqëria rajonale e ujësjelljes kanalizimeve në Durrës ka bërë kallëzim në polici për zbulimin e përgjegjësve, por mbetet e dyshimt se përse as policia dhe as prokuroria 2 ditë pas ngjarjes nuk kanë bërë asnjë reagim publik dhe nuk ka identifikuar kompaninë private të hidrokarbureve që ka shkaktuar këtë shkallë ndotje.